Pavarësisht se në fshatrat e tyre ka disa puse nafte, banorët në Gorishti dhe Koculi të Vlorës thonë se nuk kanë gëzuar kur përfitimet që sjell ky produkt. Banorët thonë se jo vetëm nuk kanë përfituar, por edhe nuk kanë parë asnjë investim në zonë. Rruga në qena Vajina, deri këtu në lagjën tonë, është shkatërruar fare. Fare. Stojnë në fshat. Ja, urdo. I merë bashkia, dhe, nuk merë fshati, pare do. Si gjëndet fshati sot? Pri bret. Pri bret, të që këtë gjëndet. Ja, që këtë i mosh njëre ty papu. Ka një kur, ja, unë kam 4 djem që gjëndoti. Të 4, një kam Itali, 2 kam në Greqi, një kam ande punon me ndërtim. Jam votimit. Do bëjmë të, do bëjmë të, për dhe do për qarë bëre. Kuj pari. Qarë bëre njërë dhije. Ata tregojnë se dhe vetë punojnësit e naftës nuk janë nga fshati, por të punësuar nga zonat e tjera. Unë 17 vjetë kam qëroj me naftën, në përpuse, në për objekte. Kish prodhim ato vitet? Ka pasur, po ka pasur, si s'ka pasur prodhim. Pse nuk vazhdove më? Më pushuan. Ju pushuan? Po, po. Janë punësuar të tjerë? Ka punësuar të tjerë, po. Janë banor të fshati, të fshatrave të përreth? Jo, janë të fshatrave të përreth, edhe të Vlorës. Mundësia ishte për neve, mundësia ishte për neve që të punësoshim këtu na një për familje, po se bënë. Unë nuk dua asin gjë, unë dua një dritë, një ujë, edhe rrugën. Kaq dua unë, aman, hedhje sytë e të hanë këta krabit qartë, deputete, që janë këta biznesmen, ta janë me sa dim, dëgjojmë, lafe janë. Nafta që nxirret nga Gorishti dhe Koculi shfrytëzohet nga Alpetrol, ndërsa banorët bëjnë thirrje për investime publike në zonë.